Një ngjarje e rëndë në Shkodër. Detaje të reja kanë dalë nga plagosja me armë zjarri e ndodhur mbrëmjen që lanpas në qytetin e Shkodrës. Ngjarja u regjistrua në rrugën pedonale Kolë Idromeno. Raportohet se plagosur nga të shtënat ka mbetur një vajzë. Sipas të dhënave paraprake, e plagosura ishte kalimtare. Ajo është dërguar në spitalin e Shkodrës pasi ka mbetur e plagosur rënd nga të shtënat. Ende janë të paqarta rrethanat e ngjarjes së rënd dhe nuk ka asnjë njoftim zyrtar nga policia.